Ekipi Veleçikut ka vijuar serinë e rezultateve negative duke u mposhtur me një rezultat të thellë 0-3 nga Beslidja në ndeshjen e luajtur këtë të shtunë në kompleksin sportiv Vëllezëri Duli në qytetin e Koplikut. Kjo humbje rëndon edhe më shumë situatën në tabelë për Veleçikun, i cili po zvarritet drejt vendeve të fundit duke treguar paraqitje të dobët në këto ndeshje të para të sezonit. Faktikisht duhet të vlerësu komplet shpirti i garës për dy ekipet, por nuk mund të lanë pa përmend edhe terrenin e rënduar. Të them të drejtën, të luash përpara Beslidjes, sot duke ditë gjitha ato përgatitje, ato kontrata, ata lojtarë që i kanë marrë me shumicë. Pra, unë them që ne jemi përballë pjesën e parë denjësisht. Pavarësisht një gabimi aty në mbrojtje, në golin e parë, dhe na goditi nga ana psikologjike. Normalisht që ekipi Beslidjes ka kualitete, ka lojtarë të mirë që bajnë diferencën, por lojtarët e mi, jo pat edhe me ndrrimet që i futa 17, 18, 19 vjeçar, e pat, domethënë që ata nuk janë të gatshëm për të luajtur me ekipin e Veleçikut. Ne e kena thënë dhe e kena rithanë. Problemi është që ne të punojmë me këta tri për të rritë, për të bën dikush i nesër, sepse baza e ekipit është Çokaj, Banushaj dhe Rustemaj, të cilët janë ata që prinë në stërvitje pra. Këta janë shumë të vendosur dhe nuk mungojnë njerëz të vjetë, kurse trit sikur i bën njëri me zor në stërvitje. Normalisht që do mbijetoj sepse nuk janë piket ato që diskutohet se për tra nga kategoria nuk bjen asnjë ekip, ka ra Valbona, por ne themi që të rritemi dhe të tregojmë futboll dhe të kënaqim këta tifozat që vijnë këtu në shkallët e fushës sportive. Dhe kjo është ajo që ne na bën që të punojmë akoma më shumë për të riparuar këto defekte dhe këto dobësi të këtyre lojtarëve të ri. Por unë shikoj që ata kanë pa dëshirë për të luajtur futboll. Me këto humbje Veleçiku renditet në vendin e 10 të tabelës me 1 fitore, 1 barazim dhe 4 humbje.